ka të vendosin. Deklarimin e pafajshëm të partnerëve të arbitrave. Pa kaluar 24 orë nga pavajësia që Arben Froku fitoi në gjykatën e krimeve të rënda, prokuroria e përgjithshme deklaron se vendimi do të apelohet brenda javës, duke kërkuar rikthimin e biznesmenit në burg. Zyra e shtypit pranë prokurorit të përgjithshëm ka reaguar duke thënë se akuza nuk komenton vendimin e gjykatës, por brenda javës ata do të apelojnë këtë vendim, pasi provat dhe dëshmitë depozituara në gjykatë faktojnë vrasjen e kryer nga Arben Froku. Këshilltari i prokurorit të përgjithshëm Albi Serani në telefon u shprese sa po gjukata të jap vendimin e arsuetuar, atëherë nga akuza do të ketë dhe një qëndrim zyrtar për pafajsin e biznesmenit. Pas afro 2 vitesh në paraburgim dhe 28 seanca gjyqësore, Arben Froku, i cili dyshohej për vrasin e kryekomisar Dritan Lamaj, fitoj pafajsin. Antari i këshillit të lartë të drejtsis në cilësin e kryesusit të 5 gjyqtarve, në seancën pran krimeve të rënda Dritan Halunaj, një dit më parë do të rëzon të provat e akuzës, ndër të cilat ishin dëshmia e personit të mbrojtur, eksperimenti kohor, përgjime telefonike, alibia se Froku ndroi makinën pas vrasjes, pretendimi i akuzës, si dhe me ekspertin e 21 janarit, Ndos Çardaku, u rrëzua dhe prania elementeve të qitjes gjetur në pallton e Frokut.